Nor, të cilët duhet të përshkojnë edhe një herë një rrugë më të gjatë se ajo për të mundësuar lëvizjen e tyre apo pa mundësi për rrugë dytësore për të vijuar jetën normale. Natyrisht që ka patur një reagim nga autoritetet zyrtare që si gjithmonë grenduar duke ja lëshuar këtë gjë koncesionarit, me sa duket koncesionarët duhet mbajnë përgjegjësi në këtë vend edhe kur bëhet fjalë për punë të tjera publike apo edhe për autoritete të tjera publike, po shtoj këtu edhe rastin e asaj që ka ndodhur me mbetjet e rrezikshme pavarësisht natyrës së tyre hetimeve që vijojnë fakti që shteti shqiptar ka ngritur edhe një herë duart përballë koncesionarëve që sipas tyre duhet jenë ata që garantojnë sigurinë dhe plotësojnë të gjithë kriteret e domosdoshme për llojin e mbetjeve që qarkullojnë në Shqipëri, e gjitha lë një pikë pyetje të madhe për fatin e qytetarëve shqiptar. Apo varen shqiptarët nga koncesionarët dhe në fund ditës kush janë këta koncesionarë, si ka mundësi që edhe në mënyrën e tenderimit të tyre ka 1001 parregullsi shkelje ligjore kështu më radh. Në studio me mua për këtë arsye sot kam Eno Bozdon, një emër i njohur, po themi i kësaj fushë, në fushën energjetikës, transportit, infrastrukturës. E në është kënaqësi që të kam në studio dhe si antar i kryesisë Partisë Demokratike Violti Danaj, ekspert i njohur i ekonomisë, njëkohësisht edhe kontributor i Task Force-s. Violti, mirë se më erdhi. Në këtë lidhje, siç e shihni, ne jemi në ambientet ku do të zhvillohet protesta pas rreth 30 minutash me drejtuesin e saj, Marenglen Doçi, një aktivist i njohur, një njerëz i cili nuk ka munguar që në ditën e parë të protestës. Marenglen, mirë se më erdhe në program. Mirë se u gjej. Më shpjegu pak ku ndodhesh, unë dalloj po edhe për publikun e gjerë. Ti ndodhesh aty ku ju zhvilloni protestën e përditshme, po themi. Po, unë ndodhem pikërisht në vendin ku është bllokuar hyrjedalja. Këtu më përpara ka pas ekzistuar një rreth rrotullim. Besoj është një imazh i familiarizuar për gjithë ata që kanë pas udhëtuar në veri të vendit. Po. Ndoshta kamera mund ta fokusoj pas meje ku ka qenë ish rreth rrotullimi. Po. Është pak pra disa metra pas meje. Aty ka qenë një rreth rrotullim që shërbente për të futur në autostradën, dikur një superstrad, më pas në 2009 mori formën një autostrade për shkak projektit Durrës-Kukës dhe deri në Milot vazhdonte si autostrad. Dhe në momentin kur u ndërtua rruga koncesionare për 21 kilometër Thuman Kashar, ajo rrugë u përvetësua, u bë pjesë e rrugës koncesionare, diku ke 16 kilometra, u futën brenda barrierave të cilat të ndalojnë të futesh në autostradë, pra brenda vijës ose gjurmës Thuman Kashar, që del deri në Milot. Tani, arsyeja pse ne dalin, protestojmë është sepse këtu nuk na është lënë asnjë mundësi aksesimi për në autostradë e para, dhe e dyta është që ajo pjesë ka qenë një autostradë shtetërore e ndërtuar me parat e buxhetit të shtetit. Dhe nuk i përket koncesionarit, i cili nuk e di nga ka gjetur guximin që t'i vër hekrat dhe t'blokojë pjesën tjetër të vazhdimësisë së rrugës, pra nga Thumana në drejtim të Fushkrues, pastaj në Kamës dhe në Tiranë, një rrugë ose siç ndrihet, siç njihet ndryshe, rruga Shëni, superstrada Shëni, që është Tiranë-Shkodër. Shikoj Marenglen, sa banor prek kjo gjë? Dhe çfarë lloj aktiviteti përveç jetës së përditshme, asaj që kryejmë të gjithë? Çfarë lloj tjetër aktiviteti, tregtar, ekonomike kështu me radhë? Po. Tani realisht kjo prek gjithë banorët e veriut kryesisht, sepse të gjithë ata që duan të udhtojnë nga Tirana nëpërmjet rrugës nacionale për të zhvendosur në të gjitha rrethet e veriut, duhet të përdorin këtë lloj rruge, pra rrugë pa pagesë flasim. Në qofë se do përdojnë një rrugë me pages, pastaj mund të aksesonin edhe rrugën e ndërtuar nga koncesionari. Pra, prek gjithë banorët e veriut, por edhe pjesën tjetër shqiptarve që duan të udhtojnë nga jugu, nga Tirana, për në veri të vendit. Pa. Por, pikërisht, më shumë ti prek banorët e bashkisë së Krujës dhe banorët e Kurbinit deri në një farë pike në këto momente që flasim, sepse më vonë flitet që do bllokohet e gjithë edhe pjesa hyrjedaljet e Kurbinit, sepse koncesionari ka marrë nëpërmjet një tenderi tjetër, flitet me një kontratë tjetër të gjithë gjatësinë e autostradës, pra gjer në Milot. Pa. Prekën 85.000 banorët e Krujës, prekën rreth 2.000 biznese që operojnë në këtë zonë, biznese në fusha të ndryshme, duke vazhduar nga bizneset fasoneri, nga mobilerit, pikat e tregtimit të pjesëve të këmbimit të automjeteve, pastaj për të përfunduar tek ato biznes që operojnë në fushën e turizmit dhe të ofrimit të shërbimeve. Pra një larmimëri biznesësh. Duhet thënë që kanë filluar ato mbylljet e qepenave,
aktualisht që flasim, prej 2 muaj që është bërë ky bllokim, shumë biznese kanë mbyllur shepenin, kanë nxjerr jashtë pune shumë banor cilët punojnë, pra fuqinë e krahut, por jo vetëm, sepse në këtë zonë ka edhe biznese të mëdha të cilat operojnë dhe kanë nevojë për profesione të cilët paguhen akoma edhe më mirë. Pra, po bie edhe niveli ekonomik në këtë zonë, duke qenë se shumë po dalin nga puna, sepse zona e Krujës, pra, o sidomos Fushkruja, pjesa e aksit nacional Fushkrujës, njifët për biznesin e përqëndruar në këtë zonë, dhe për aktivitetin ekonomik që ata kanë. Flasim për mobilerit e Niklës, që janë shumë njohura edhe jashtë Shqipërie, jo vetëm Shqipëri. Ata trektojnë deri në Kroaci, në Kosovë, në Greqi, në Maqedoni, gjithandej. Dhe atër, në një farë mënyrë është bllokuar dhe aktiviteti, pra ky është aktiviteti. Tani, Marin Glen, të dëgjojmë pak çfarë thot qeveria nga ana tjetër. Madje të lutem mundi më pak në ditën e inaugurimit, kjo është Shqipëria e 2030-s, le ta pranojmë.